shpëtoi prindrit, por nuk mundi të fitoi vetë betejën me Covid. 27 vjeçaria Ariola Sakollari, së bashku me motrën lan punën në Tiranë për të qëndruar pranë familjarëve të sëmurë në Berat. U infektuan që të dyja vajzat. Më e madhja, Ariola kishte shfaqur shqetësime në datën 25 shkurt. U paraqit në spital me oksigjenin 83. Pas kryerjes së skanit rezultoi se 75% e mushkërive ishin jashtë funksioni. Për gjendjen e saj shëndetësore ka folur mjekja Etleva Vila, e cila e priti në spitalin e Beratit. Ishte herë e parë që paraqitet në spitalin e Beratit, nuk është paraqitur në karantinën ose në atë që ne i themi repart infektiv, por është paraqitur në urgjencën e Beratit. Pasi është dhënë ndihma e parë, janë bërë ekzaminimet e mundshme, ku përfshihet check-up-i dhe skaneri ose CT-ja që i themi ne pulmonare, dhe gjatë daljes së përgjigjes ekzaminimit dhe të skanerit, shohim që rreth 90% e mushkërisë ishte me pneumoni intersticiale bilaterale që tashmë është e njohur, që është në kuadrin e Covidit. Për shkak të gjendjes së rënduar, po atë ditë është nisur me urgjencë drejt spitalit infektiv në Tiranë. Pas 6 ditësh, e reja humbi jetën. Fatmirësisht, si motra dhe prindrit janë në gjendje të mirë shëndetësore.